Këtë të mërkur në sheshin për para bashkisë Shkodër, Komiteti I Bashkuar Kuvajtian për Bamirësi, në bashkëpunim me Fakultetin e Mjekësisë Universitetit të Kuvajtit dhe me mbështetjen e bashkisë Shkodër, ka kryer analiza diabeti dhe matje tensioni falas për publikun. Në lëm fi. Kjo është një aktivitet humanitar, është dita 4 që jemi në Shqipëri, sot jemi në qytetin e Shkodrës, bashkë me studentët e mjekësisë fakultetit të Kuvajtit, për të cilët kemi ardhur për këtë aktivitet, matjen e bërën analizë, diabeti, matjen e tensionit. Kjo është aktivitet I parë që bëjnë Shqipëri në fushën e mjekësisë, por inshallah të shpresojmë që mos jetë I fundit. Dhe lutim Zotin që të na japë sukses në këtë lloj aktivitetesh. Kjo është një vazhdim e punëve të mira që bëhen për zhvillimin e vendeve, për përmirësimin e kushteve në vende të ndryshme të botës. Përgjegjësi për veriun Erion Hasmegaj tha se kjo shoqat ka vite që operon në Shqipëri në ndihmë të shumë çështjeve sociale. Shoqata Komiteti Bashkuar Kuvajtian për Bamirësi ka vite që operon në Shqipëri dhe kryesisht në sikur në tana qytetet, por në qytetin e Shkodrës. E zakonisht në shumë çështje humanitare qoftë nga ana e pensioneve të jetimave, po nga ana e suportit social qoftë dhe më thanë nga ana logistike, por edhe nga ana sociale duke integru sa ma shumë çështje të jetimave dhe njerëzit nevojë. Duke falendëruar shoqatën në fjalë, kryetarja e bashkisë Shkodër, Voltana Ademi, tha se kjo nuk është hera e parë që jepet asistencë të tillë nga Komiteti I Bashkuar Kuvajtian për Bamirësi, ndërsa priten bashkëpunime të tjera. Dita e sotshme është në një ndër ditët që bashkë me studentët e Universitetit të Mjekësisë së Kuvajtit janë angazhuar në një fushat sensibilizimit, por edhe ndihme humanitare për njerëzit në nevojë që me veprime të thjeshta për treguar jo vetëm solidaritetin, por edhe për të shërbyer. Ne u bashkuam kësaj mundësie sepse mendojmë që është një shërbim që mund të jepet qytetarëve edhe në këto ditë të nxehta të verës. Aktiviteti I sotshëm nuk është I vetmi. Studentët me ndihmën e shoqatës, e komitetit, do të vazhdojnë të punojnë në Shkodër këto ditë në ndihmë edhe të jetimëve. Shoqata Komiteti I Bashkuar Kuvajtian për Bamirësi është shoqatë humanitare që vepron në Shqipëri prej shumë vitesh dhe kontributi I tyre ka qenë shumë I madh edhe për Shkodrën. Aktiviteti I saj humanitar financohet nga shoqata humanitare kuvajtiane, të cilat kanë ndihmuar në lehtësimin e vështirësive të ndryshme që ka hasur populli shqiptar.